Pjesa e dytë që është hapur në janar, do merret vetëm me gjurmo paran. Parat që janë gjeneruar nga ky biznes, ku kanë shkuar, çfarë pasurish janë bërë me atë nga kjo vepër kriminale apo korruptive apo shpërdorim detyre, çfarë të doj, dhe do merret vetëm me biznesin. Dhe ke dy kompani shqiptare, ke të lidhura me Kiprin, ke të lidhura me tjerë tjerë. Do merret vetëm me pjesën e pjesës civile dhe implikimit të zyrtarve me pjesën civile në biznesin e Gërdesit, që kishe dy biznese, demontim, po sidomos dhe fishekët, që gjeneruan para, sepse ato 200 milionët andej, se dhe në 200 mori ai, u faturuan, nuk e mori 100 tjetër, ato 200 milionët andej janë darë, apo ja, se këtu ka filluar dhe sheret, edhe mes tyre, që doli dhe shkrimi New York Timesit, jo po kartoni, tre biska e shkret, jo po kartoni, se mua që biznesin e kartonit, jo po imagino, vetëm nga ambalazhimi ishte fitimi, shkonte rreth 20 milionë.